Rikthehemi në studio, sot me mua në studio kam autorin e librit më të ri të botuar pikërisht me datën 8 mars. Përmbledhja e tij e parë me poezi është një homazh për nënën e tij, ndërsa titulli mban nofkën dhe dorëshkrimin e saj fjala der ose dare. Në gjuhën angleze shtyn autorin të guxojë ndaj shkrimit të tij personale. Ai sot na zbulon gjithçka rreth poezive të dedikuara për nënën e tij, më personale të jetës dhe krijimtarisë së tij. Bashkë me mua kam në studio Fatos Grubin. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes Valbona, faleminderit shumë për ftesën edhe për këtë hyrje kaq të bukur. Faleminderit ty që sot gjetë kohë që ti jesh prezant këtu në studio bashkë me ne. Unë fillimisht dua me të vërtetë të përgëzoj për punën e mrekullueshme që e ke bërë me librin më të ri të poezive të përmbledhura tua, qoftë nga fazat më të ndryshme të jetës, mirë po edhe një dedikim i mrekullueshëm për nënën tënde që do të flasim edhe gjëra gjatë. Fillimisht dua të di si kaloi gjithë promovimi i librit pikërisht me datën 8 mars. Promovim ishte një ditë shumë stresuese, qava disa herë në mëngjes, për shkak se nuk e dija çfarë të prisja, edhe siç e përmende është një libër cilin ja kam dedikuar nënës, kështu që desha gjithçka të shkojë perfekt. Edhe kjo pak a shumë ndodhi, domethënë ishte stresuese sepse ishte libri im i parë dhe nuk dija çfarë të prisja, si duhet të sillem, nëse duhet të lexoj diçka, të bëj ndonjë fjalim, por vendosa t'i bëj gjërat si më vinë dhe ishte një event i vogël intim me njerëzit më të afërt, me shoqërinë më të afërt, po në përgjithësi përfundoi shumë mirë. Fatos, unë e di që vështirësia më e madhe në jetë është kur ne humbim më të afërmit tanë, ndoshta të dytë jemi të prekur nga kjo, të themi fatkeqësi në një mënyrë, sepse asnjëherë nuk është të themi koha e duhur që ne të shkëputemi nga ai cikli jetës që na pret secilit prej nesh, mirë po unë dua të di pak edhe lidhjen e mrekullueshme që ke pasur ti me nënën tënde, të na rrëfesh pak më shumë të gjitha përmbledhjet edhe poezitë që i ke ndërthyer në librin tënd. Po, do me thënë, lidhjen me mamin e kam pasur shumë të mirë. Ka qenë një grua ekstreme fort, një grua e cila nuk ka pranuar jo si përgjigje, ka gjetur gjithmonë mënyrë që të luftoj për të drejtën, do me thënë, ka qenë një grua me të vërtet shumë e drejtë, prej cilës kam mësuar se si të jem e dhune i tillë dhe si t'u bëj ballë sfidave të ndryshme për shkak se edhe ajo ka përjetuar humbje të mëdha gjatë jetës së saj, kështu që në një mënyrë thjesht forca e saj edhe fakti që unë jam djali i saj, biri i saj, më dha guximin të di që nëse ajo ka arritur ti të i kaloj vdekjet në familje që i ka ndodhur, të njëjtën gjë, të njëjtën fuqi e kam edhe unë për shkak se jam pjesë e saj dhe ajo është pjesë e imja. Shumë e vërtetë, shumë e bukur njëkohësisht sepse kujtimet e personave më të dashur tanë gjithmonë janë të gjallë brenda neve. Ata mund të largohen fizikisht, mirë po në zemrat dhe në mendjen tonë janë të pranishëm, mund të themi gjatë gjithë kohës. Unë dua pak të ndalem edhe tek kopertina, tek dizajni dhe tek emri, sepse ka një mesazh shumë interesant pas saj, qoftë edhe vetë fjala der apo dare, ka dy nënkuptime të cilat përputhen shumë mirë me njëra me tjetrën. Na i shpjego pak këtë më shumë. Po, do me thënë, mami gjithmonë i ka pëlqyer tepër lulet, edhe në shtëpinë të cilën është rritur në Gjakov, ka pasur një obor tepër të madh në të cilin ka mbjell shumë lule dhe për cilat është kujdes ajo, edhe ka një fotografi shumë të vjetër në të cilën shihet krenare përpara oborit të shtëpisë rrethuar me lulet e saj, edhe desha që ajo të jetë kopertina, po rezolucioni i fotografisë nuk ishte aq i mirë, edhe prandaj me ndihmën e një shokut grafik dizajner, Lirim Hoxhës, arritëm ta bëjmë këtë kopertinë me një fotografi të mamit, edhe me ndihmën e inteligjencës artificiale, që ta sjell në jetë atë idenë që e kisha në kokë për atë se si do të duket libri, ndërsa titulli nuk e di as vetë se si u renditën yjet që titulli të jetë Dare, që ishte nofka e saj.
Fillimisht, më thënë para se të ndroj jetë kisha ide se dua të botoj një libër edhe mendoja që do të zgjedh titullin e një poezie, cila është ndoshta më kyçe, edhe t'ja lë librit atë emër. Megjithatë, kur ndodhi ajo që ndodhi, u renditën yje që poezit t'i përkthej në gjuhën angleze, do më thënë janë gjithsej 60 poezi, 30 shqip dhe 30 anglisht, dhe ky titull ka kuptim edhe në gjuhën angleze, do më thënë është fjala guxo, guxo ti ndash me botën shkrimet personale, dhe ka shkrime shumë personale që nga adoleshenca, që nga të 20-tat e hershme kur kam kaluar faza depresive normal si secili prej nesh, njëjtë edhe tek periudha më e vështirë mund të them e jetës sime kur ndodhi ndrimi i jetës së nanës, janë gjëra tepër personale që duheshte guxim që ti bëj publike. Më vjen shumë mirë që ke vendosur të ndash me të gjithë ne të paktën ndoshta ata që e kanë ndjerë këtë dhimbje, mirë po pse jo edhe për të gjithë ata që duan të lexojnë dhe të ndjejnë më shumë të themi autorin e vet librit, pa të ndjejnë gjithçka që ti ke përjetuar, në qoftë edhe nga mosha siç e përmend adoleshente deri më tani. Unë dua pashtu pak të di, fatos se më treguve që ke shkruar të themi që nga shkolla e mesme, apo që nga mosha adoleshente, mirë po, a ke ndonjë ritual apo ndonjë rutinë se kur je më shumë i motivuar dhe inspiruar për të shkruar? Po, dhe me thënë, ka një arsye sepse që nga shkolla e mesme deri tani unë kam vetëm një libër të botuar dhe është sepse nuk mund të shkruaj vazhdimisht. Dhe me thënë, poezit si kur i përdori si një lloj të terapisë, kur kam nevojë t'i zbraz ato emocionet e shumta të cilat mblidhen në mua, atëherë mund t'jetë në mes të natës, mund t'jetë në orar të punës, nxjerr telefonin edhe shkruaj disa ose e shkruaj temën, thelbin e poezisë, e më pas përmes një procesi javor, mujor, e plotësoj dhe zbukuroj në pikën ku ndjehem i përmbushur prej saj. Po ashtu dua të di pak a shumë edhe për procesin e gjuhëve që ke ndërtyrë, pra është në gjuhën shqipe, poezit janë edhe në gjuhën angleze. Ke ndonjë plan që të botosh edhe në ndonjë gjuhë tjetër, apo deri më tani mendon që mjafton të jenë këto dy gjuhë? Po, arsyeja sepse kam përkthyer në gjuhën angleze është se mami ka qenë arsimtare e anglishtës, edhe unë jam vetë profesor i anglishtës, kështu që është një pikë tjetër që na lidh mua dhe të, edhe ka qenë një gjë në cilën më ka lënë pas. Nëse ekziston mundësia ti përkthej në gjuhë tjetër, besoj që do ta bëja këtë sepse mendoj që e rëndësishme për mua do të ishte që kuptimi të bartet, se edhe kur i kam përkthyer në gjuhën angleze nuk ju jam qasur në atë mënyrë që përkthimi të jetë fjalë për fjalë, por kuptimi të përcillet, që domethënë ndjenjat kuptohen edhe prej personave që nuk e flasin shqipen. Fatos, unë të dua shumë që të na lexosh një ndër poezitë tua, të themi edhe pse nuk pa dallim nuk i veçon asnjëherë autori, mirë po më përmende pak më parë për shkallët e parajsës, apo mos gabohem, mirë po ta dorëzoj dhe të na lexosh një ndër poemat tua, të themi, të cilën e ke pak më shumë për zemër dhe pastaj të na tregosh pak më shumë edhe për kuptimin e saj. Patjetër. Domethënë poezia quhet Shkallët për në parajsë. Shkallët për në parajsë janë të bëra nga betoni i thyer. Parmakët e metalit të ndryshkur janë të vjetruar e të ngrohtë. Ti u ngjite këtyre 19 shkallëve duke e ditur ku të shpihen, dhe në vend të parmakut u mbajte në mua. Ta mbajta dorën e butë deri te porta, e aty më shtyre të të lëshoj. Ti mund vish deri këtu, më the, e të pash se si fluturove nga krahët e mi. Shkallët për në parajsë janë të bëra nga betoni i thyer. Parmakët e metalit të ndryshkur janë të vjetruar e të ftohtë. Unë ju zbrita 19 shkallëve në një botë më të errët, ku dora jote e butë nuk është më e arritshme,
por në këtë botë të panjohur, ka vetëm një të vërtetë të sigurt. Ajo është që dashuria jonë ka përcent qiejt. Atë sa është e bukur, është edhe shumë e dhimbshme. Fatos, mirë po, unë jam shumë e lumtur që je në fazën ku ke arritur ta pranosh realitetin siç edhe jeta e sjell në fakt ky cikël që na pret të gjithëve të përjetojmë nga më të afërmit tanë, mirë po unë dua pak a shumë të na rrëfesh shkurtimisht, nuk dua të hyj më shumë në detale sepse është mjaft personale që i ke shënuar këtu në libër, mirë po vetëm për ta përcjellë mesazhin me këtë poezi e cila është pak më e veçantë se tjera. Po, do me thënë, mund të them që vdekja është përvoja e cila na bashkon të gjithëve. Është një gjë të cilën në pika të ndryshme të jetës secili prej nesh e përjeton, disa iken më herët, disa më vonë. Megjithatë është gjëja më e pashmangshme, realiteti më i vërtet për të gjithë njerëzit. Ajo, se libri ndoshta në shikim të parë mund të duket pak i zymt edhe pak pikëllues, megjithatë shpresoj që poezia të cilën sapo e lexova dhe poezitë me të cilën e përfundoi librin janë më shpresdhënëse, poezitë të cilat tregojnë që ka jetë dhe ka lumturi edhe pas vdekjes. Do të thënë, ajo dashuri të cilën e kemi ndjerë dikur për persona të cilët kanë ikur, nuk është se është zhdukur, është akoma brenda nesh dhe vetëm duhet të gjejmë një mënyrë ta kanalizojmë ndryshe. Qoftë ajo duke shkruar diçka të bukur, duke ja dhënë dikujt një antarit të ri të familjes, në këtë rast është nipi i cili erdhi një vit pasi që ndroi jetë mami dhe e mbushi deri diku në atë boshllëk që e la ajo. Do me thënë, jeta vazhdon dhe të mos e jetojmë atë tërësisht dhe me krejt bukuritë që ka për të ofruar është një zhgënjim për personat të cilët na kanë lënë. Do me thënë, në një mënyrë e nderojmë kujtimin e tyre duke jetuar në një mënyrë që do t'i bënte ata krenar. Shumë e bukur dhe edhe unë mendoj ashtu pikërisht siç edhe ti u rrëfeve. Cili në fakt do të ishte nëse do të ishte e mundur në fakt mamaja jote t'i lexonte këto të gjitha poezitë, si do të mendosh që do të ishte përshtypja e saj? Apo ndoshta edhe ti, cili do të ishte mesazhi jot që ti kishe pasur dëshirë që ajo ta merr? Domethënë, shpresoj që do të ishte krenare, edhe të mos ndiheshte aq keq që na la, por thjesht ta pranoj këtë gjë si një realitet i hidhur i jetës, edhe ndoshta thjesht kam një poezi aty që thot si të them lam të mirë. Kjo është poezia e fundit me cilën kam vendosur të përfundoj librin, është shkruar prej këndvështrimit të nënës sime, edhe vargjet e fundit thonë si të them lam të mirë, nuk të them se nuk të lash. Kështu që do të kisha shpresuar që do të më kishte rikujtuar që ajo jeton në çdo fjalë të cilën e shkruaj, jeton çdo herë që e kujtoj unë edhe familja ime, kështu që shpresoj që do të ishte e kënaqur prej librit, prej fotografisë edhe prej asaj që unë kam bërë gjatë këtyre viteve që ajo s'është me ne. Unë jam shumë e sigurt që ajo jo që është vetëm shumë krenare, mirë po edhe ka marrë lulën më të bukur për këtë 8 mars, i cili ka qenë edhe vetë libri yt. Fatos pas unë do të them një libër mjaft të vështirë, sepse nuk ka qenë, besoj dhe mund me merr mendja që ka qenë shumë e vështirë që ta botosh këtë libër, sepse janë gjëra shumë personale, të cilat i ke ndjerë dhe i ke ndarë me publikun. Apo punon me ndonjë libër tjetër, a mund të presim ndonjë libër me zhanër pak më ndryshe, apo gjithmonë do të mbetesh tek poezitë? Për momentin jam duke shkruar poezi, se është mënyra se si e bëj botën të ketë kuptim për mua,
Po nuk e di, ndoshta do të filloj të shkruaj pak prozë ose të mirem edhe me forma tjera të shkrimit. Për momentin nuk kam asgjë konkrete, megjithatë sapo të kem një numër edhe sapo të krijoj një narrativ të asaj se si do të duket libri i dytë, edhe besoj që do të ketë libër dytë, vetëm se nuk e di kur apo në çfarë forme, me çfarë tematike, por për që nuk do të ndalem së shkruarja, atë nuk do ta bëj. Unë të dua në fakt të na lexosh edhe një poemë të cilën do ta ndash nga fillimet e tua të moshës adoleshente, nëse nuk e ke problem, sepse dua pak të shohim edhe tema të ndryshime në fakt të cilën e ke përfshirë në këtë libër. Nga 60 poema të cilat janë pjesë e librit. Poezive. Të mundohem të gjej diçka më poezia quhet Cicatrix. Fillon kështu: të gjej sërish në meridianet e trupit, kujtese muskujve për herë e kapshme, margaritar ngjyrë gështenje, mojësi që ende ndan lumenj të kuq. Ndjej relievin tën nën majën e gishtave, argjinature vrazhd mbi lëkurë të lëmuar, të ashpër por të zonjën të bëra. Tash, më lë të pyes, do të ma falje sikur të rënoja, do të më lije të zhytem, të mbytem në ujrat e tu të hekurt, do të më ngushlloj edhe një herë, të shndroje të zeza në të bardh, e të bardhën në të kuqe, dhimbje në pakapshme, në të prekshme. Mos të ndërtova shumë herët, mbeti gjë prej helmit që eftova brenda nesh, që të marrë prej heshtje sate, apo të vazhdoj, të gjarpëroj më tej, të pjesët e paprekura të mishit, me shpresë që kur të kthehem, ti të kesh ikur që moti, çdo gjurmë e jotja ti e zhdukur. Ma shtroj vetëm veten, ike apo nuk ike, ti shenjë do të lësh. Shumë bukur. Po, kjo është një poezi cilën e kam shkruar për të luftuar atë ndjenjen e vetë shkatrimit që ti kaplojnë njerëzit të cilët kalojnë fazat të ndryshme dëshpëruese të jetës së tyre, domethënë gjithmonë kemi një rrugdalje tjetër, domethënë gjithmonë duhet të mundohemi të dim që nuk jemi vetëm, edhe të dim që çdo ndjenjë është e përkohshme. Mbase edhe këto ndjenjat e pikëllimit edhe të vuajtjes janë të përkohshme, na ngjyrosin jetën definitivisht, megjithatë ato prej nesh kërkojnë vetëm t'i ndjejmë në tërësi, edhe më pas t'i lëm, pikërisht, domethënë t'i pranojmë edhe t'i lëm pastaj të ikin vetë, edhe të bëjmë vend për ndjenja më të bukura. Unë pikërisht këtë intervistë, këtë bisedë, do doja shumë të ndajmë që forca më madhe jemi vetë ne dhe guximi jonë, pikërisht edhe me fjalën der në gjuhën angleze, e cila përkthehet pikërisht me guxim. Fatos për fund, sepse jemi në minutat e fundit, dua pak na tregosh për mbështetjen të cilën e ke marrë më të madhe për realizimin e librit dhe për të gjithë ata që do ta lexojnë mesazhin dhe ku mund ta gjejnë. Po, domethënë mbështetja më e madhe ka qenë prej motrës, e cila kur e kuptoi për të gjithë idenë edhe për kopertinën edhe për titullin, tha që do të më mbështes në çdo hap. Pastaj kam edhe një rreth shoqërie, të cilët janë artdashës dhe më kanë mbështetur në secilin hap. Mesazhi të cilin do ta përcjellja tek lexuesit e librit është të dinë që asnjëherë nuk janë vetëm, të kapin, të lexojnë poezi, edhe nëse është ajo më e zymta, të dinë që dikush tjetër e ka kaluar këtë gjë, edhe akoma qëndron i fortë duke shkruar sërish dhe në një vend shumë më të lumtur se çka qenë më përpara. Domethënë të dinë që ekzistojnë
opsione dhe ekziston gjithmonë një rrugdalje dhe ka dritë në fund të tunelit. Ndërsa për atë se ku mund ta gjejmë, jam në proces për të merrem vesh me biblioteka të shoh se ku mund ta jap librin, por të gjitha informatat do të jenë në faqen time të Instagramit në Fatos Grupi. Fatos, të falenderit shumë, të uroj shumë suksese, sot ndam shumë emocione personale, një libër, një botim më i ri në fakt, do ta quaja në vendin tonë, cila është botimi i Fatos Grupit me poezitë të tij personale, përmbledhje, homazhi për nënën e tij, që të gjithë juftoj që të interesoni, ta gjeni këtë libër, ta lexoni dhe për të gjithë ju që ndoshta e keni përjetuar një humbje kaq të madhe, do ta gjeni veten shumë aty dhe ty Fatos të uroj shumë shëndet dhe sukseset të më të tjeshme, ndoshta do të kemi në studio dhe për ndonjë rast tjetër, një libër tjetër. Faleminderit shumë Valbona, ishte një bisedë shumë e mirë, e prekshme, por besoj frytdhënëse dhe shpresëdhënëse, edhe patjetër që do të shihemi edhe në raste tjera. Faleminderit.